Shumica zyreve brenda kësaj komune janë bësh. Udhëheqjen e saj, fituesi i zgjedhjeve Izmir Zeqiri tashmë do ta fillojë nga zyret komunale në fshatin Qabër të Zubim Potokut. Megjithatë, këtë martë Zeqiri nuk gjendej as atë. Shpalljen e rezultateve të zgjedhjeve të jashtëzakonshme, ai e zgjodhi ta presë në Mitrovicë të Jugut. Ai për të shtatë tregon pse nuk është synimi i tij udhëheqja brenda objektit të komunës. S'doj me ushqyat propagandën që përbon edhe Serbia, që synimi edhe i meni hershëm e do tjetë. Nuk do tjetë, që shme thonë, vrëllë shumë për t'i morë, së është prioriteti parë se kemi hapsina, mirë po do të përpichemi që spori të vënojmë dialogun, arsyeshmërinë pse edhe natyrisht që do t'i morëm edhe ato objekte, ku do që janë për me i futën, që shme thonë, në funksion digasteret e lishmërisë këtu se që janë. Në Mitrovicën e Veriut, shpalljen e rezultateve e priti edhe fituesi i zgjedhjeve për komunën e Leposaviçit. E për udhëheqjen e saj, Lulzim Hetemi pret sfida. Kërcënime kena pas edhe fizike, edhe të armatues në lloj-lloj kërcënime që 23-4 vite. O, nuk e një vetën, absolutisht, edhe duhet me konë të vendosën edhe jem të vendosën. Normal sfida do të ketë që shka pas deri sadë. Po me shtetin që e kemë për mas në krahë djathë me qeverinë e Albin Kurtit do t'ja dalim. E rezultatet e zgjedhjeve i mirë pritën shumë qytetarë. Unë është besoj si o shumë e mirë, se është në vendin të në majtë, nuk u majtë në vendë Sërbisë. A i pilqejt dikuja si pilqejt, një Kosovarë në pilqen. Se kjo majtë në vendë të në duhet më majtë. Dhe i ku na me nasunu dikush. Një herë për gjithë mund të vendosëm vetë. Kosovë është kënë, o, kena borë publik, edhe të rrujmë ku fitë tërnë. Gjithë kërka venë në vetë, që më këndër kërkuj. Inshalla e marëm edhe kretë Mitrovicën, mas mirë, që kanë marë partia shqiptare. Si vetë vendosja, si PDK-ja, si LDK-ja, kështë e merë, da jemë të knaqën. Në zgjedhjet e jashtëzakonshme për 4 komunat veriore, Partia Demokratike e Kosovës fitoi Zubin Potokun dhe Zveçanin, ndërka që lëvizja vetëvendosje Mitrovicën veriore dhe Leposaviçin.